Ludo, S'ka okej. dosh me, A s'ka dosh me A do na botë me nxjerr të vërtetat, Edhe Ludo, Dolce çka ke thotë thonë ti të një njëjtën gjë gjë. tjetër Benites? Në raportin me Elionën, S'di po shto. që afërmiteti që ajo ka me mua është pak i çuditshëm. A fete kjo me ty? Jo, me ty. Qysh po tenton me mua afru. Qysh qysh? A i ke thonë E Benites? ki thonë këtë gjë? Që masanej ka dalë për pjesën e debatit. Fal, fal, edhe ka të qysh të Ti ke thonë Po. që Jo, çka mu ka dok çudi? Sa pa lidhje. Çka mu ka dok çudi të mas qasaj fjale, se du m'ja përmen, mu ki pas afru, mu ki pas, ma ki pas dhoni far, far, far ndjenjë si, ej, këtë me ty jam rregull, ti je shumë okej, shumë të thosh, okej. E Eksakt. çka të kom thonë? E niva vetëm për të të Eksakt. drejtë seklet, Unë e di amo një situatë me që shfryzu tu se kam kom shfryzu. Unë e Ludo, është është shumë okej. Unë në një situatë e di që tu kom afru te bazeni, unë konkret, tu kom afru, e çka të kom thonë? S'di pa Që për çka kena fol? Pa Thash o shazë. Ludo kur pe nisin debatin. Po, di qysh po, qashtu. Edhe a jeti ai që më thoj ke mu ora 3 gjysë bëjmë debat. Po. Thash okej, vend takimi, thash Po, për ama debat nuk e është ka- lavandëri, Unë e se thash, kom shen, mu shumë afrove sene me për një më mënyrë, thonë. Ama një sens Atëherë, kuptoj. Ku Unë është nuk ja arsyeja afroj. Jo, jo, jote? Pse ti ona je e fërë çudi për psikologjia. afërmitetin? A, ja, ja, ja. A mo thash një farë psikologjie ka një. Unë e veç një debat, Unë thash sen tjetër, që kena s'kena s'kom Elion, fol me ty. Elion, Jeti ai Elion. që më ka thonë mu, okej, thash thash Ludo kena me bu një Ami, bisedë, oj, thash, Elion, kena me bu unë një si kam- bisedë, edhe më thati mu, pse Elion apo Edhe a po të tham. fol për jetën teme, thash jo jeta jote nuk Betona më në zot intereson. se klet vjetën e kam një.